Tragedit e udhëtarëve në portin e Durrësit vijojnë të mos respektojnë oraret e përcaktuara për nisjen dhe mbritjen e tyre, duke shënuar vonesa prej disa orësh dhe duke lënë në pritje ata që kanë zgjedhur të lundrojnë me to. Së fundmi, autoriteti portuan Durrës ka publikuar në rrjetet sociale një njoftim ku paralajmëron se dy tragedet e linjës Bari Durrës, parashikuar për të mbritur në portin e Durrësit sot në orën 8 të mëngjesit, do të mbrinë me disa orë vonesë, duke specifikuar edhe arsyen e kësaj anomalie, për shkak të nisjes me vonesë nga porti i Barit, saktësohet në njoftim. Në tabelën përkatëse vjen re se të gjithë tragedet e nisur nga Bari drejt portit të Durrësit kanë mbritur me vonesë, duke shndruar në një situatë të zakonshme dhe të përditshme dhe duke krijuar pakënaqësi te udhëtarët që mbeten në pritje për orë të tëra, ndonëse kanë paguar për shërbimin që së fundmi nuk po i ofrohet me korrektësi.